Je rikthyer në Breaking, kam në studio analistin e njohur Arben Meçi, gjithashtu edhe avokatin Besart Logu, po diskutonim në pjesën e parë të bisedës pikërisht në lidhje me situatën në kampin opozitar. Pam që nuk ka një parti të re, të paktën këtë kuptuam ka thjesht një grupim nga ana e Lulzim Bashës, grupimi i demokratëve euroatlantik, që me sa duket nuk do të kthehet në një subjekt të ri politik derisa të mbarojë rekursin e gjykatë lartë apo jo. Atëherë, besoj ka sqaruar dhe vetë zoti Basha, por dhe vendimarrja e strukturave qendrore apo ish strukturave, për të qenë më korrekt, të kryesisë dhe të Këshillit Kombëtar, ku është vendosur ushtrimi i të drejtës së rekursit dhe në rast të mos pranimit apo mos kalimit të vulës sërish aty ku ishte, të krijimit të një partie të re politike, por prioritet nuk është se është, pra në afat shkurtër nuk është se është një projekt i tillë për partinë e re. Ne jemi pjesë e grupimit të demokratëve euroatlantik. Do doja të dija një opinion të ndin Besart në lidhje me këtë konfliktin, tensionet, akuzat, kundër akuzat, batutat që kohët e fundit i kemi parë ndërmjet presidentit të Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta dhe zotit Lulzim Basha. Si i ke parë? Po, zoti Meta është në një fazë dëshpërimi, ai politikisht është pothuajse i dalë jashtë loje. Kam përshtypjen as 4 deputet që ka aktualisht nuk është se do i nxjerrë në 2025-ën, është në një konflikt të rëndë pasi ka disa çështje të hapura me SPAK-un, me drejtsinë e re, në mungesë të përplasjes me Edi Ramën, sepse ashtu siç ne kemi thënë që Berisha, Meta, Rama janë tre brinjët e tre këndshit të Bermudës, pa diskutim që do përplaset me Lulzim Basha. Lulzim Basha nuk i jep garanci as Sali Berishës, as Ilir Metës, as Edi Ramës, se nëse merr pushtetin do t'i shpëtojë ato nga burgu. Edi Rama vazhdon me politikën e vjetër, vazhdon i mban lojë këto, vazhdon i jep vulën këtyre, i jep fonde e gjitha në radhë dhe të tre janë të prirur të godasin Lulzim Bashën, sepse Lulzim Basha nuk është pjesë e trashëgimisë së establishmentit që caktoi Rami Zalia për periudhën e tranzicionit të tej zgjatur shqiptar. Si e keni parë këtë marrëdhënie? Unë them që duhet rregulluar një çik artikulimi tashmë. Unë them është jo i vjetër kjo, po shumë i vjetër ky lloj artikulimi. Njerës të Rami Zalis, shumë i vjetër. Nuk diskutohet më. Konjunktura tani ka nevolu në një formë të tillë, kur faktori politik ka fituar më vetësi, ka formu struktura, as do t'ja di fare, as për Rami Zali, as kush e bërë Rami Zalin. Që nuk zirë me ato. Ajo që mua më shqetëson, nuk është rasti që Ilir Meta rrinë 4 vjetë me PD-në pushtet, 4 vjetë me PS-në në pushtet, 8 vjetë dhe 5 vjetë president. Dakord? Ka ne 13 vjetë në pushtet pa ndërprerje Ilir Meta. 4 vjetë nga Sali Berisha dhe pjesën tjetër me investimin direkt Partisë Socialiste dhe të vetë personit Edi Rama. Kështu që tani, vetëm politikë nuk ka gjëra të rastishme, dakord? Sepse politika ka dhe gurin dhe arën dorë. E din ajo kur e thyen arën. Kështu që mos, paske tendencën për relativizimin e shumë gjëra, por jemi me i moment që shqiptarëve duhet të flasim hapur, pa dorash. Qofse deri dje i kemi trajtu si nuk po vej në emërtim, sot duhet të flasim hapur. Pse? Sepse ky establishment është që në periudhën Berisha, pjesë e takimit Rami Zalis me intelektualet, Ilir Meta, pjesë e takimit Rami Zalis me studentët, Edi Rama, pjesë e ish blokut, nuk është rasti që sot i kemi të tre në politikën aktive dhe të tre vendosin për godin zgjador, për presidentin e radhës, për kreun e KLSH-s, për ish gjyqtar të gjykatës lartë apo prokurorisë së përgjithshme, tani këto kanë bashkëndar pushtetin ekzekutiv, parlamentar dhe ato të pavarur. Ka përfundimin, zoti Meçe?
Nuk e di, po më kërcet një qikë, se deri tani, dy liderët e Partisë Demokratike ishte Sali Berisha, Lulzim Basha. Lulzim Basha, 12 vjetë në të gjitha postet drejtuse të larta të qeverisë dhe kryetari partisë. Dhe kura i ka qenë kryetari partisë, Ilir Meta ka qenë personi më aktiv. Mos harojmë që 20 janar, ministri brëndshëm, ka qenë Lulzim Basha. 20 janar. Dhe atë ditë, dhe 20 janar ishtë përtheos redhimi një bloku i cili u bë publik. Dhe tashmë purifikohet çdo gjë. Pse? Sepse këta të tre janë të dhjetorit, edhe unë jam dhjetorit. Dhe kam dëgju akuzat të tila, nuk e merë mëzë. Dhe unë isha nga spion të Ramzalis, që vajta të Ramzalia, që ti mbushja mëndje në popullet shqiptar, dhe unë isha që më futi Ramzalia në Partinë Demokratike dhe themelova Partinë Demokratike, dhe unë personalisht, nuk është metaforë, është rëfakt. Unë, antari kryesisë Partisë Demokratike me shpirtin tim të spionit, dhe këshu flitet. Po kjo është broshku në të folur. Qa është e vërteta? Që ditën që Lulzim Basha është këthyër në politik, është rikëthyër në politik, në basi vajti në Hollandë dhe gëzoj pushimet, në basi sabotoj partinë në tia për të marë zgjedhjet, në basi ja dorëzoj përfundimisht Partinë Demokratike, Berishës dhe përdoj lider, nuk kam dëgjuar njerë që të ngrej një akuzë kundër Berishës. Asë një. Por që ka thëmë Berishat dyve, se dy edhe Ilir Metën edhe këtë bashkën ka Berishat në dorë, i ka dhe disë është puna, zirën me njëri tjetërin duve që të paktën të prodhojmë një konflikt që po meremi me njëri tjetërin, ta bëjmë opozitën disi reale. A ka që është e sot që duhet ngrej opozita, sa të dushka. A ka bezushmëri, s'ka bezushmëri. Dhe kjo bezushmëri shtohet akoma më tepër kur tani merren me cis miqje me njëri tjetrin. Se problemi më thjesht është kush është më i dut, Ilir Meta apo Lulzim Basha? Të dy janë i dut. Dhe të dy kanë kryer vepra penale të vjedhjes në Shqipëri. Kush është më i dut? Sali Berisha e Edi Rama. Të dy janë me të njëjtën përmas ai dut. Të katër janë me të njëjtën përmas ai dut. Dhe kjo është fatkeqësia që ka sot Shqipëria, që ka mbetur dorë të këtyre të katërve dhe ka marr pen katër dhe bën sikur me njëri tjetrin. Dhe ndajnë pushtet me njëri tjetrin dhe kjo është e vërtetë. Dhe në momentin kur prodhohet një alternativë që të paktën të kundër përgjigje të katërve, e jo, ajo është alternativë kot, ajo nuk ka vlerë. Sepse vetme që ka vlerë tashmë është lëvizja Lulzim Bashës që kur të marë pushteti nuk do të dënoj këta. Qarë do të dënoj këta? Ata po tjene dënoj që ta një Lulzim Bashën, se i ka do se si duhet. Po e rizikoj, Lulzim Basha këta të tre, e ka marrë ferë o ratën për fundimisë seriositetin politikan që nuk ka dosë. E ka marrë ferë o ratën seriositetin e kësa qështje. Dhe kjo i kompleksion të tre bashkë. E ka marrë ferë o ratën.